S'dua limbo. Dyja? Po ti erdhe i prishë sa më mirë. Unë jam me dashuri, por ti të zbulosh dhe t'ja pranosh publikut shqiptar. Mos më prek, mos më prek se nuk të prek. Mos më prek, mos më prek. Kë të meriton ti? Kë të meriton ti që mashtron publikun shqiptar? Kë të meriton ti? Dhe ti uron gjithë të keqen, kur unë asnjë të keqe s'kam uru. Ti je kjo, ti je kjo. Vazhdo e dashur, mashtro publikun shqiptar që ti ke ndjenja, ti ke ndjenja, ti ke ndjenja për Mirin. Ti ke ndjenja për Mirin dhe dhe je gatshme me pastru imazhin tënd, imazhin tënd, publikut shqiptar duke i ofru një dashuri me një djalë të ri dhe jo një burrë të martuar me të cilin ke pas komoditet. Je në nominim dhe ke nxjerrë veten jashtë. Nuk e kam problem fare. Shoqëria shqiptare, vajza xheloze dhe smirushe si puna jote. Shoqëria shqiptare nuk i suporton. Unë nuk besoj në dashurinë tënde falso. Shoqëria shqiptare nuk beson vajzat si puna jote. Vajzat si puna jote, jo vajzat e forta besnike si puna ime. Ti, ti nuk, Shqipëria nuk ka vend për fytyrën tënde. Ti je falso dhe ke bërë gjithçka për këtë lojë. Ke bërë gjithçka për këtë lojë. Shqipëria i meriton vajzat si puna ime, besnike të forta. Shumë mirë për një djalë që e ka pa Shqipëria, për vajzën e keqe që ke, për zemrën e zemrën e sy, mirë po shifshe me sy. Ti më ke shifshe me sy mirë. Ti ke vendosur sy dhe dje. Jo, të shtatë të pasur tamam. Për mirë. Që kanë afër një vajzë që si puna jote. Unë të Të respektova, të respektova. Mia mos i emëro. Shoqet e mia mos i emëro. Se kur të dëgjojnë, kur të dëgjojnë janë shoqe shumë të forta. Ki shumë kujdes, ki shumë kujdes. Dhe ti je një kobar që e ke shitur veten, e ke shitur veten.